Pas plot 5 muajve rikthehet futbolli në vendin tonë. Të dielën fillon kampionati i ri 2020-2021 në ligën e parë të futbollit. Edicionin e ri do të garojnë 12 ekipe dhe do të luhet me sistemin 3 rrethor. Sipas njohësve të futbollit, edhe në kampionatin e ri, favorite kryesore për titullin e kampionit është Shkëndija e Tetovës që drejtohet nga trajneri Ernest Gjoka. Dy ditë para fillimit të kampionatit, Klan Maqedoni ka zhvilluar një intervist ekskluzive me trajnerin e Kuqezinve. Të dielën fillon kampionati në ligën e parë të futbollit të Maqedonisë së Veriut. Atëherë, duke pasur parasysh situatën që mizotron, jo vetëm në vendin tonë, por në tërë botën me pandeminë COVID-19, sa ekipi që e drejtoni ju është i gatshme për sfidat që e presin në kampionatin e ri 2020-2021? Përshëndetje nga parë, mbas kaq muajsh që është pezulluar futbolli në Maqedoninë e Veriut, rikthehemi edhe takohemi së bashku në Klan Maqedonia. Mendoj që do kenë ndikimin e vet, sepse futbolistët kanë pas shumë kohë gjatë, kanë pauzuar, por sigurisht që në fillimin e fazës pajtore që ne kishim në dispozicion rreth 5 javë, jemi munduar të sjellim fizikisht, por më e rëndësishme në këtë situatë është të sjellim ekipin sa më shpejt nga ana psikologjike dhe sa më shpejt të gjejë ritmin. Mendoj që deri diku jemi fokusuar ke këto veçori dhe themi që gradualisht ekipi po bëhet gati. Atëherë, shorti deshti që në xhiron e parë skuadrat jetë misafire e ekipit të Shkupit në Çajir. Atëherë, çka mund të pritni nga këtë derbi i dy skuadrave shqiptare? Sigurisht do filloj kampionatin me një ndeshje shumë të fortë, me një derbi siç e thatë ju, nga një ekipi siç është Shkupi, që është një ekip me pretendimet e saj si vjet. Kjo e bën akoma më të vështirë, por ne i dim që ndeshjet kundra Shkëndijës në përgjithësi janë ndeshje shumë forta, janë ndeshje që çdo rival na kërkon të fitojë kundra nesh dhe ne po përgatitemi dhe themi që kjo ndeshje do startojë edhe këtë kampionat të si vjeshëm, por që do jetë edhe një shenjë se çfarë kemi bërë këto kohë dhe çfarë do bëjmë në të ardhmen. Atëre, zotri Gjoka, ju para fillimit të përgatitjeve për sezonin e ri, në bashkëpunim me drejtuesit e klubit të futbollit Shkëndija, vazhdoni të drejtoni ekipin. Atëre, cili ishte vendimi që të rikonfirmoni bashkëpunimin me ekipin Kuqezi, edhe për vitin e ri? Sigurisht, ishte i vendim për të vazhduar bashkëpunimin me Shkëndin. Sigurisht që kryesia së bashku me zotin Destani kanë diskutuar gjatë për vazhdimësinë dhe mendoj që ram në një bashkëpunim të përbashkët për vazhdimin e projektit, sepse unë nuk arrita dot të jap asgjë vitin që u ndërprer nga Covidi, nuk mbarova asnjë gjë nga ato që mora përsipër për të bërë, jo për problemin tim, por problemin e tashmë të një Covidit, një virusit që ka pushtuar gjithë botën. Dhe gjërat ngelën si ngelën dhe kampionati mbaroi gati 13 javë para, ku unë nga 27 ndeshje që kam pas në total, kam bërë vetëm 14 dhe kisha në dispozicion dhe 13 javë tjera, dhe nga 13 javë po të shikojmë në pikë janë 39 pikë, por duke parë edhe që kishim gjysmëfinalen e Kupës së Republikës, mendoj që asgjë nuk bëm dot dhe problemet që u gjetën në skuadër u munduam ti minimizojmë, por jo ti sjarojmë gjitha, dhe themi që si vjet do vazhdojmë bashkëpunimin për të ribërë një projekt të ri dhe për ndryshuar skuadrën që të ngrem dhe për të çuar Shkëndin aty ku e kërkon vendin të lokomotiva e futbollit të Maqedonas. Pozita e tretë në tabelën e klasifikimit, si u cilësua nga drejtuesit e klubit? Sigurisht që u cilësua si një dështim i këtij sezonit, por mendoj që të gjithë ishim dakord që nuk ishte problemi se ne mbaruam kampionatin. Ne nuk e mbaruam dot kampionatin, pavarësisht se dy ndeshjet e fundit ishin dy ndeshje jo pozitive ku gjithçka na u prish për gjithë ato punë të mirë që kishim bërë ndërkohë. Dhe mendoj që kjo ishte një nga problemet kryesore të
të mbetjes mbrapa të këtyre problemeve dhe të për të vazhduar përpara. Por sigurisht un jam konsient që vjet ne nuk mundeshim të bëshim ndoshta më shumë se kaq sepse problemet kishin filluar shumë herët, skuadra ishte në një vesh jo të mirë edhe nga ana psikologjike. Dhe momenti që kam ardhur paktën nëse të gjithë ju e mbani mend në tetor, skuadra ka qenë gati në vend 8 dhe 3 pika vendi fundit. Arritëm, luftuam, e ngrejtëm psikologjikisht skuadrën për të shkuar aty ku duhet, arritëm, hapëm, ndoshta vendonim të hapnim edhe kampionatin, por nuk që e mundur, plus edhe Covidi dhe në lajë çdo gjë për gjysëm dhe mendoj që nuk mundeshim do të jepnim një test real, as për Gjokën, as për skuadrën, sepse duhet vi fundi kampionatit që ne të japim llogarit tona për çfarë bëm, ku e gjetëm, ku e çum skuadrën dhe çfarë lam kë skuadra. Dhe ky është një problem shumë i madh dhe unë mendoj që edhe ndërprerja e kampionatit, viktima kryesore e kampionatit si vetëm në ndërprerje ka qenë Shkëndija. Atëherë, në merkaton verore, në klubin e futbolit Shkëndija ndodhen disa lëvizje, nga ekipi u largua Agim Ibrahimi dhe disa futbolist tjerë, ndërsa prurje të reja janë Lupçe Dorjev, Bruno Dita dhe së fundit Antonio Paveqe. Sa ju jeni të knaqur me këto prurje dhe çfarë mund të presim nga futbolistët që keni në disponim në kampionatin e ri? Mendoj që jemi munduar të jemi shumë kujdesshëm, unë së bashku me kryetarin e ri, zotin Lulzim Imerin, jemi munduar të testojmë shumë me shumë lojtarë dhe me shumë kujdes, mendoj që kam arrit të marrë këto tre lojtarë. Sigurisht që nuk ka qenë lehtë markata, për sjell atë cilësi që duhet dhe besoj që me Dorjevin 1, me Ditën 2 dhe me Pavic 3 që do zëvendësoj largimin e Micit që nuk donte të rinovonte më për arsye se kërkonte një skuadër apo një futboll më ndryshe, ndoshta pse jo dhe jashtë Shqipërisë dhe jashtë Maqedonisë. Unë duam të marrim këto. Unë mendoj që këto tre blerje do jenë tre blerje që nga CV-ja, nga investigimet që kemi bërë, nga interpretimit e ndeshjeve në përvendet ku ato kanë luajtur, them që do jenë të domosdoshëm për skuadrën dhe mendoj që kemi bërë një markato shumë shumë kujdesshme dhe shumë shumë jo vetëm kujdesshme nga ana sportive, por sidomos nga ana njerëzore, të dimë se çfarë po sjellim skuadër, sepse puna e futbollit apo e një skuadre futbollit ka të bëjë shumë se çfarë njeriu je dhe pastaj se çfarë sportisti je. Dhe këtu kam këmbgulur shumë që ne të sjellim skuadër lojtar që kanë një CV njerëzore shumë mirë, pastaj edhe një CV sportive shumë mirë. Por mos harroni, kemi rikthyer dhe Egzon Betullajin, pavarësisht se unë nuk e quaj blerje, sepse Egzoni rikthehet në shtëpi. Është fëmiu i Shkëndijës. Ah, bravo, por edhe ai është një rikthim dhe një rikthim për mua shumë i rëndësishëm dhe shumë i domosdoshëm dhe me drejt grupi u mblodh dhe ne kemi përcaktuar si vjet në fillim kampionatit një kapiten. Kontratat e kanë vazhduar edhe dy futbolistët kryesor, Besart Ibrahimi dhe Armen Talimi. Çka do thotë kjo për Shkëndijë? Shikor, edhe largimi i Agim Ibrahimit është një mungesë apo? Patjetër do ta shpjegoj. Po e filloj me largimin e Agim Ibrahimit. Unë mendoj që një nga problemet që kishte Agimi ishte mos qenia në Europë. Dhe duke qenë se ne kemi nevojë për një frymarrje të ndryshe, mendoj që do ishte një bllokim shumë i madh për një lojtar si Agim Ibrahimi të rinte dhe të shikohej që po rinte në stol një lojtar i tillë. Dhe u mendoj që kryesia bashkë me Agimin kanë rënë një dakordsi për që Agimi të vazhdojë diku tjetër. Kurse pjesa tjetër, unë e përcaktoj futbollin në bazë të vlerave njerëzore dhe pastaj në bazë vlerave si lojtar që unë mendoj që këto janë asetet e Shkëndijës, si Besariq, për atë që ka dhënë klub, si Armendi, po si Egzoni që u rikthy, po dhe si Zaobi, apo dhe ndonjë pjesë tjetër. Dhe unë mendoj që shtylla kurizore e kësaj Shkëndijës së si vjetme është Besar Ibrahimi, Armend Alimi, është Egzon Ibrahimi, Mevlan Murati, janë këto lojtar që kthehen dhe bëjnë një shtyllë kurizore për të bërë atë lokomotiv që ne na duhet për të rrëhequr Shkëndijën dhe për ta çuar drejt atyre rezultateve. Duke u bazuar në gjithë këto që ju përmendët dhe në situatën aktuale me pandeminë COVID-19, atëherë cila është objektivi i Shkëndijës për kampionatin e ri në kampionatin vendor? Unë mendoj që gjithë ne e dimë se kush janë objektivat e Shkëndijës. Objektivat e Shkëndijës janë të shkojnë drejt titullit kampion, të luftojë
për të gjitha trofet, sepse trofet janë shumë domosdoshëm në një ekip futbolli, nëse një ekip futbolli vlerësohet, nuk vlerësohet nga spektakli që bën fush, por vlerësohet në fund të vitit nga trofet që sjell klub. Dhe ne mendojmë që kemi ndërtuar një skuadër që jemi dent, luftojmë deri në fund, edhe pse që të luftosh për një trofe nuk është e lehtë, të luftojmë edhe për trofeun e madh siç është për kampion, por edhe për trofeun e vogël siç është Kupa e Republikës. Krahas Shkëndijës, cila ekip tjetër mund të konsiderohet si favorite në këtë kampionat? Unë mendoj që mund ky kampionat, pavarësisht se një nga kundërshtarët si Vardari ka problemet e saj ekonomike, që personalisht më vjen keq sepse humbin vlerat në futboll. Mendoj që do janë shumë ekipe kësaj radhe që do konkurrojnë si Shkupi, si Rabotnički, si Leksi, gjithashtu si Makedonia, të paktën me këto ekipe që kanë parë që kemi bërë dhe testet miqësore dhe kanë luajtur shumë fort kundër Shkëndis për të treguar që jemi dhe ne si vjet në konkurrencë të madhe për titullin kampion. Zotri Gjoka, ekipi i Shkëndijës edhe kësaj radhe do të përfaqësoj vendin në Ligën Evropa. Edhe pse deri më 10 gusht nuk do të dihet cili do të jetë kundërshtari, por një gjë që është e sigurt se ndeshje do të zhvillohet vetëm një ndeshje në raundin e parë dhe atë në teren neutral. Atëherë çfarë mund të presim nga ekipi juaj në paraqitjet në Ligën Evropa, duke pasur parasysh se Shkëndija tani më ka një përvojë të madhe në garat ndërkombëtare? Absolutisht, është e vërtetë që ka një përvojë të madhe. Shkëndija është një ekip që në Europë, ndoshta në grupet e Evropës nuk ka hyrë, por ka lënë shenjë pozitive në përgjithë eliminatorët, si në Champions League apo në Europa League. Ka shkuar disa herë pranë pragut të derës së Europa Ligës, por nuk e ka hapur dot. Por si vjet është diçka më shumë specifike. Është specifike, mos harroni që 6 muaj pa futboll dhe pa ritëm, mund të përplasemi me ekipe që kanë qenë gjatë gjithë kësaj kohës post pandemie në aktivitet dhe kanë një ritëm shumë të madh dhe kjo është shumë e rëndësishme për të kuptuar, sepse futbolli ka të bëjë ka një farë shkencë brenda ose themi që është e mbështetur nga shkenca për të përgatitur një skuadër futbolli nuk vlen vetëm se ti stërvitesh dhe vrapon. Puna është se sa ritëm ke, sa ndeshje në këmbë ke dhe në krahasim qofse mund na bine gjithmonë në thënë za një kundërshtar që ka mbi 6-7 ndeshje në kampionat të kryera, ato do kanë ritëm shumë të lartë dhe kjo sjell vështirësi. E para kjo, e dyta nuk luajmë në vendin tonë. E treta nuk luajmë me tifoz. Mos harroni që tifozat janë ndikep i madh për tifozat, si tifozat tanë, si balistët janë oksigjen për skuadrën dhe janë domosdoshmëri për skuadrën në këtë momente, sidomos të Europës, por dhe kampionat. Kështu që janë shumë faktorë që do na kthejnë në vështirësi, por unë mendoj që ne po përgatitemi të paktën psikologjikisht për të bërë ballë dhe pse jo të kërkojmë të ecim sa më shumë të jetë mundur. Zotri Gjoka, ju jeni njohës i mirë i futbollit, sidomos atij mbar shqiptar. Këtë sezon në garat evropiane do të marrim pjesë 10 skuadra shqiptare, atë 4 nga Shqipëria, 3 nga Maqedonia e Veriut dhe 3 nga Kosova. Çfarë mund të presim nga ekipet tona? Unë uroj me gjithë shpirt që ekipet shqiptare të vazhdojnë të ecin, dhe ngrenë çdo vit nga i shkallë. Siç është Shkëndija që është një nga ekipet më të mira të elitës së trojeve shqiptare dhe pastaj vin futbolli në Shqipëri, siç është Kuksi, Partizani, apo si ka qenë dhe Skënderbeu, si vjetër dhe Tirana, apo dhe ekipet e Kosovës, që gradualisht porrisin dhe ato çdo vite më shumë porrisin performancën e tyre, uroj dhe shpresoj të shkojnë sa më lart. Unë mendoj që ne në trojet shqiptare kemi mundësi të zhvillojmë futboll shumë më të mirë, shumë më të bukur, pse jo edhe europian. Sigurisht, çdo gjë në futboll matet me vlerën e cilësisë dhe vlerën ekonomike që ka një skuadër, por unë mendoj që edhe me këto vlera që kemi, por edhe me këto mundësi edhe shumë, edhe pak nga ana ekonomike në për ekipet e shumë të shqiptare, po bëjnë mirë, po kalojnë turë të parë, po kalojnë turë të dytë, po përpiqen shumë, së këtë bejo ka qenë dyja në grupet e Europa Ligës, ne me Kuksin e kemi përvuar disa herë për ty në grupet e Europa Ligës, Shkëndija e ka përvuar disa herë për ty në grupet e Europa Ligës, dhe u mendoj që kjo është një përfaqësim dinjitos e gjithë shqiptarëve në mbar Evropën. Në më thonë, vjen në shprehje edhe provoja e para disa viteve që kanë, disa vite me radhë që marrin pjesë në garat evropiane. Absolutisht, çdo vite më shumë, ne krijojmë më shumë eksperiencë. Çdo vite më shumë, unë shikoj që shqiptarët po pranojnë me kënaqësi në për ekipet evropiane. Dhe kjo në vjen në bazë të atyre kampionateve shqiptare, apo në bazë të ekipeve ku ato kanë performuar gjatë gjithë viteve. Dhe prandaj unë shpresoj që shumë shpesh Shqipëria dhe të gjithë vendet shqiptare do të
nxjerrin dhe të prodhojnë akoma dhe më shumë element mirë për futbollin, pse jo dhe do kenë mundësira dhe tyre tyne për grupet e Europës Ligës për të vënë shenjën tonë shqiptare dhe në futbollin elitar të Europës. Zotri Gjoka, duke marrë parasysh se kampionati i ri në ligën e parë të futbollit në Maqedoninë e Veriut do të nisë pa tifoz, me kushte krejtësisht tjera në krahasim me vitet e kaluara dhe me protokoll të cilën pa tjetër duhet ta përmbajnë të gjitha ekipet për shkaku i pandemisë me COVID-19. Atëherë, cili do të ishte mesazhi juaj si trener i Shkëndijës drejtuar tifozëve të këtij klubi, por edhe opinionit më të gjerë futbolldashës këtu në vendin tonë? Mesazhi im është që tifozat janë të duruar si vjet, të mbështesin skuadrën edhe pse jo do të në stadiumet, të mbështesin me gjithçka që është e mundur, sepse skuadra ka nevojë, sepse vjen nga një vit jo i mirë dhe ka nevojë për mbështetje jo vetëm sportive, por dhe morale në radhë parë, të mbështesin futbollistët, të japin kurajo, të tregojnë që jemi gjithë bashkë në këto momente shumë vështira, sepse nuk është kollaj të bësh futboll me gjithë këto probleme që ka pas. Nuk është kollaj dhe ju a them me shumë dëshmëri dhe sinqeritet që duan futbollistët në këto kohë kanë nevojë për mbështetje, shumë mbështetje, por edhe në portale, por edhe ke ju si gazetar, por edhe tifozët, por edhe në kafe, por edhe ke berberi, por edhe në rrugë. Pse? Është moment shumë i vështirë. Ne po mundohemi të bëjmë një diçka të mirë në një presion që gjithë bota është rrezikuar edhe për jetën. Kjo është ajo që unë them që na duhet shumë mbështetje, na duhet shumë durim, na duhet shumë vëllazëri dhe duhet ta mbajmë shumë njëri tjetrin, sepse shikoj që ndonjëherë më shumë e mbajnë vetë më njëri tjetrin, jo ne të tjerët, sesa ne që nuk kalojmë ndonjëherë dhe i lëm njëri tjetrin edhe në rrugë. Kështu që mbështesim, se nuk mbështesim vetëm gjokun, por mbështesim Shkëndijën. Shkëndija është mbi të gjitha. Zotri Gjoka, faleminderit që ishit pjesë e emisionit në Klan Maqedoni. Faleminderit juve.